Zoti Piraku, pra ju keni jeni autori i librit Mullah Idris Gjilani dhe mbrojtja kombëtare e Kosovës Lindore. Kush është në fakt ky personalitet? Mund të përmbledhem me pak fjalë. Një personalitet i Kosovës, i cili ka jetuar midis dy luftrave botërore, kështu kryesisht, me një vazhdimësi edhe pas luftës së dytë, por që ishte kryesisht i mbyllur për rrëth 5 vjetë në një sarkofag, si që i kom qujtë, në një vend që ishte fështirë të jetohet. Ashtë i lindur me 4 qershor 1901, dhe është i martirizuar me 25 nëndor 1929. Ishte rritë për një familje patriotike, për një babë shumë liridashës dhe arsimdashës i Velekincës, sot i Drizaj, pranë afër Frizajt. U shkollua një pjesë në Mejtep, të gdajt e vetë në Cërnicë, dhe më vonë vazhdoj në Gjilan. Krev, tash të qujtur me i tep, masandej medresen, dhe medresen e vjetër në atik, medreset Gjilani, që ishte një medrese e vjetër, por me shtesën që mësonte, mund quhet një si shkollë e lartë për kohën. Si personalitet, dallon të në mes të gjeneratës, edhe si nëzans, edhe si student ka qenë ndër më të zgjuarit dhe me një autoritet shumë madhë. Ai në gjeneratën e vetë mund them se dallohej për disa aktivitete. Një, e donte shumë gjuhën shqipe, e donte historinë e kombit shqiptar. Si nxans filloi të mësoj shqip, të bëhet për hapsi librit shqip në vitet 20-ta dhe në fillim viteve 30-ta. Shumë herët është antarësuar antar i Komitetit të Kosovës, të cilin e ripërtriti Fera Draga me 1929. Për idejt e ti atë dhe dashse, unë kam shkruar gjersisht, por është më të vërtet, është mahnice, sa mirët e ka njeri janë përputhur, edhe dituria, edhe trimria, edhe bukuria fizike. Kështu që të tri jatë këto i ka dhani pami impozante. Njerëzit që e kanë njohur mirë, si kur për shembull ta zam unë një idoltimin që e kam pasur në punë shkencore, Kadri Halimin, ai më thoshte, më dha Idrizin mbi gjitha ka qenë një njeri, një ideolog i madh i çështjes kombëtare dhe hoxhë. Po, por mbi gjitha ideolog i cili i ka prirë bashkimit kombëtar.